Mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Unë sot jam një lidhje Skype me Tritan Shehun. Zoti Shehu, përshëndetje. Mirëmbrëma. Do ta nisim pikërisht me situatën e pandemisë, si po menaxhohet nga ana e qeverisë. Ju keni qenë shumë aktiv, praktikisht në lidhje me këtë çështje. E tregon ecuria në tërësi e gjërave. E tregon dëshmurët, infeksionet, parametrat, numri vogël i testimeve. Në ndërsi, unë do të thoj që e tregon fakti që sot ne kemi rreth 40 herë më shumë të infektuar se ç'kem pas në periudhën më të nxehtë të dimrit të kaluar dhe të pranverës së kaluar. Është i vetmi vend në botë, do thoj që ka të këtë shtim kaq të madh, rreth 40 herë në rastet që kanë pasur çka që na herë, nuk ka vend tjetër ta ketë këtë gjë. Mund ta kesh një herë, një herë gjysmë, po 40 herë është e paimagjinueshme që të kesh 40 herë më shumë raste sot se ç'kem pasur në periudhë, apo të gjendën 40 herë më shumë raste në ditë sot se gjendesh në atë periudhë. Kjo tregon që diçka e madhe nuk ka funksionuar në menaxhim. Kjo tregon që diçka e madhe ka bërë që të shpërthejnë ato dimensione infeksioni dhe kjo edhe me të numër kaq të vogël testime që bëhen sot në Shqipëri. Pra, unë të them se ky është një indeks shumë i qartë që tregon dështimin e menaxhimit që të asaj periudhe. Për mbështetur këtu me numrin e lartë humbjeve të jetëve, numrin e lartë të shtruarëve spital, komplikacionet e tyre, përbëzohet pasaj edhe për një situatë psikologjike të rënduar të njerëzve, shumë të rënduar të njerëzve, cila pasaj në dizajnë është përfunduar dhe ka quar në raste ekstreme. Pra, janë shumë në tjera të element që të regojnë që menaxhimi ka qenë absolutisht i gabuar, absolutisht ka qenë një keq menaxhim, i cili synoj që në fillim të krijoj... është hapur edhe COVID-4 kote fundit. Qiko, nuk është puna atë më hapet COVID-4 apo hapet COVID-5. Problemi është në mënyrën e menaxhimit dhe mënyrën e politikave që bëhen. Se në fund këtu, këto janë politika të tjera, nuk është çështje teknike mjekësore. Teknike mjekësore bëhen në pavion brenda, bëhen në mjekët, por menaxhimi është çështje politike shëndetësore. Unë do thoja se gabimi më i madh është meqense ju filluat me spitalet, koncentrimi i çdo gjë në Tiranë. Pra, patëm një spital infektiv, u mbush plot ai dhe kur u mbush plot ai, u hap spitali Shefjet Ndroqi. Kur u mbush plot spitali Shefjet Ndroqi, u hap një shtesë brenda QSUT-s, pranë një shtesë infektivit që quhet COVID-3. Kur u mbush plot ai, hapet një spital tjetër në që quhet COVID-4. Nuk veprohet shumë. Kjo është veprosh me një aritmetikë unë kam thënë shkollës fillore, jo me një logjikë shëndetësore, politika shëndetësore, por me një logjikë aritmetike të shkollës fillore. Tu nuk jam kunguj, që umbush kamion i parë me kunguj, ngarkojmë kamionin i dytë. Umbush kamionin i dytë me kunguj, ngarkojmë kamionin e tretë. Tu kemi të bëjmë me shërbim mjekësor, shëndetësor, spitalor, nuk mund veprohet në këtë mënyrë. Sepse shëndësia ka ca parime të mëdha. Parimi i parë i shëndetësisë i madhe është që sistemi shëndetësor duhet të jetë sa më afër pacientit. Dhe ky ka qenë realisht një i vetmi element pozitiv në këto vite në sistemin shëndetësor shqiptar, që vlerësuar dhe nga jashtë, aksesi i lehtë i popullsisë. Ne këtë e shkatruam. Duke marrë smurin nga Saranë dhe kush do të shtrohet në Tiranë, nga Gjirokastra në Tiranë, nga Shkodra në Tiranë, nga Korça në Tiranë, ne largojmë pacientin nga sistemi shëndetësor. Dhe çdo njeri e ndjen veten më mirë kur është shtruar në një spital në afër vendit tij ku njeh njerëz, ku ka familje, qoftë nga ana psikologjike, qoftë nga ana ekonomike dhe financiare. Pra, në këtë mënyrë ne krijuam një largim dhe një shkputje të sistemit spitalor, që pjesë sistemi shëndetësor nga qytetarët dhe nga pacientët duke i koncentruar të gjitha në Tiranë. Së dyti, kjo çfarë çon? Ne themi të mbushet një spital i gjerë, po mbush spitali plot. Me këtë smur ka të rënë, me këtë personel ka të mangut që kemi ne, ku ne kemi për një turn, për 40 smur, 3 infermiere, pra i bie, sa i bie, 12-13 infermiere, 14 infermiere për pacient në turn, që duhet jenë normalisht 4-5 pacient për një infermiere, dhe në reanimacion duhet jenë 3 infermiere për 2 pacient, pra në këtë kohë të tillë, dhe kur kemi numër kaq të vogël dhe mjekësh këtu, ne e raskapitëm personelin, ne e zavruam personelin, ne i mbingarkuam spitalet, po mbingarkesa qonë dy gjëra, si shtash pak përpara, qonë në raskapitjen e personelit, por dhe në humbjen e vigjilencës dhe kontrollit të smurëve. Pra, kjo është gjëja e dytë, e koncentrimit. Së treti, elementi i tretë është se nëse ti pret të mbushet ky spital plot, pasi të hapësh tjetrin, ai spital që hap
që meje do të jetë një impresion të madh, nuk ka krijuar eksperiencë akoma. Nuk ka krijuar shprehësi të punës, nuk ka krijuar shprehësi të organizimit. Pra, këto krijojnë. Problemi do jetë edhe stafi aty që do shërbejë mjekët. Ajo është eksperienca, gjithë bash. Ajo pra në këtë mënyrë ti e ke vënë atë spital në një ngarkesë të madhe, më njëherëshme, pa një eksperiencë dhe pa një rritje graduale të rastit duhet të ketë. Nga ana tjetër ke vënë në tej shkaq në tej lodhje tej një ngarkesë spitali të tjera. Pra kjo është absolutisht një gjë e pa imagjinueshme që ndodhi në sistemin shëndetësor. Ne kemi rrohë sot spitalet të tëra në Shqipëri që janë bosh. Ku ka ajsa ka personel që duhet forcuar, ajsa ka pajisje që duhet përmirësuar. Pra, aq sa ka mundësi të cilat rarisht që nga shkurti dhe që në gjitha mundësi të zjeroshin, të pasuroshin dhe të forcoheshin. Ne nuk e bëm të gjithë. Dhe vetëm morëm së mundë dhe i shqitë që në gjithë, opa, bum me makina dhe i në Tiranë. Absolut dhe i madhë. Kur në kohë që në duhet të krijonim një rrjetë të tërë shpitalës në vëndë, të qfryrim presionin e madhë në Tiranë, të ullim nga kesë në Tiranë, të ipshim akses së mundit pranë vëndit dhe ti, të aktivizonim me dhe tjetë, të zjeronim eksperiencen, pra kudo, për t'i bërbal zjerimi të pandemisë e cila përvazhëm të gëzjeruar në galopan dhe Shqipëri. Kjo u bë me kujdesin spitalor, që është një gabim për mua idiotesk që u bë, e cila ka quar pasaj edhe në problemet të tjera psikologjike të njerëzve, si që janë vetë vrasit bërë në spitalit, që janë do thoi... është përsejtur të kësatërëjumi, fa të kështë shpesh. Shqipëria është unik në Europë, po e o them, që ka vetvrasje pacientës bërë në spitalit COVID. Nuk ka, nuk ka vënd tjetër. Mund të ketë vetvrasje në shpi, mund të ketë dhe një tjetër, po vetvrasje pacientës bërë në spitalit pësë në Gjermani, pësë në Spanjë, pësë në Francë, pësë në Itali, ka pas një rast në fillim fare, në dimrin e kaluar, një smur që s'ku të shtroj, bërë një vetvrasje. Dhe qare s'ka pas më. Të ne ka shumë, të është një indeksis negativ. Nuk marrin shërbimin e duhur, zotë Isheu? Që arrin në këto akte, do më thë nuk marrin shërbimin e duhur, brënda... është një deformimi tërë psikologjik si pasoj e këtu i presjoni, si asoj qësa që ta përpara me spitalet, me qëndërlizimin, me mos gjetë një njeri u bëndë një spital pran zonës ku është, pran njerëzve të ti, me mungesën të kontakteve të familjarëve me pacientin brënda spitalit COVID, që sot është një pacient që bëhet, nuk gjithë bëhet, familjarë vishën, pa isën si personeli, putën brënda, takojnë pacientin, darin pa dushim një në shumis, por në rase që këshilohen nga psikologu, apo me një shemë klinikës. Pra, në këtë mënyrë, neve kryuam një traumë psikologike dhe një deformim të funksionit spitalet. Po ti dhe një bëm me kujdesin pashtorë. Se e nisëm nga spitalet, me qënëse ju më pojëtën për spitalet, po do të nisëm nga kujdesin pashtorë. Ne i larguam me kujdesin pashtorë nga pacientin. Duke alën të shka e një urgjense, një 127, një koncept centralizmi nacional, ne lam jashtë lojë mjekur e familjes. Po ndo them se kolona kërësore e sistemi shëndetësor të një vëndi dhe Shqipërisë është mjekur e familjes. Kush që gabimi madhë që për italianet në verim e tyre në katastrofe që ndodhi në dimrin e kaluar? Edhe ata, a nashkaluar mjekur e familjes? U pagua shumë në tashmë, Italia ka vënë eficiencë të plotë mjekur e familjes dhe shikoni sa me sa efikasitet po dominon epidemin dhe dani po kalohet nga zonat e kuqe në zonat portokalli dhe ka filluar dhe shqirimi sepse kanë dominuar më të keqen dhe kanë dominuar pikun e epidemis. Në thane jo, neve po shkojmë duke uritur për ditën tepër. Ne po shkojmë duke uritur për ditën tepër. Kjo të regonë që menaxhimi jonë është absolutisht i gabuar dhe një dhe gabimi kërësor për mua që është në sistemin të menaxhimit është centralizimi i thellë. Qoftë sistemi spitalor që fola, qoftë sistemi pashtor që fola duke nxjerrë mjekun e familjes jashtë lojë, kur ai ishte parë që ishte me smurin, ama një familje i mbrojtur, me pajisjet mbrojtje që ndrohen disa herë në ditë, i instruktuar, me mjetet lëvizëse për shkuar të pacienti, me personelin e tij, me mundësit për të realizuar procedurat mjekësore në banesën e pacientit, pra një mjek familje i mbrojtur dhe i pajisur. Kam përshtimin që kote fundit kanë filluar që të japin rënsi mjekut familjes dhe më thonë është... Nuk është fjalë, e para njërë humër shumë muaj, mjeku familje duke qëndruar shumë muaj, nuk filloj eksperiencen, a i kishe aktivizuar që në fillim, duke që filloj eksperiencen një ojtë spitalet tash, që qëndrojnë bosh. Këtu ka nevoj ekipet të kërën eksperiencen, nuk kryohet me një regulore që i qënë ti. Eksperienca kryohet duke u balafaquar me problemin, me smundin, me epidemin. Pra ne, duke lënë jashtë lojë,
ne e çarmatosëm nga eksperienca dhe nga eficienca e mjekëve të familjes. Së dyti, flitet, nuk bëhet me fjalë gjëra. Unë pyes, çfarë kush janë masat mbrojtëse, mjetet mbrojtëse janë çore mjekëve të familjes? Nuk ka. I çohet një mask një herë në disa ditë, ku mjeku familjes ka nevojë për të nduar disa herë të gjitha pajisjet mbrojtëse të tij, jo vetëm maskën, që ndrojnë kudo. Kur institucionet shëndetësore pas kujdesit pasor ka nevojë për një rekonstruksion për të caktuar rrugët nga do hyj pacienti, nga do dalë pacienti, nga do hyj qytetari që dyshohet, nga do dalë që është qytetari dyshohet që mos ketë kryqëzime. Dhe këto gjëra kishin kohë të organizoheshin, të bëheshin, nëse do të ishin menduar me seriozitet që nga shkurti. Por çdo gjë që dështoi. E tjetra, testimet. Ne jemi vendi me testimet më të ulta në Europë. Absolutisht, më të ulta dhe me dy elemente, jo vetëm si numër testimesh më të ulta në Europë, por vendi me një centralizëm absolut testimesh. E keni kërkuar që herët ju zëtë shehu fatikisht të gjë, e keni kërkuar që, që në mbyllën e parë që patën, më thonë po... Fatikisht, në një mënyrë absurde u mbyllën laboratorit, pasaj u vendosë të hapin, por ama laboratorit që të kryonin eksperiendo në një kohë. Nuk mund të balëfaqo me laboratorit me këtë problem, që nuk është i njohur, realisht janë probleme pa njohore, për e të reja, pa kryuar eksperiencën. Nga nga tjetër, absolutisht, akoma ka kufizime për laboratorit. Dhe akoma mbajt procesi centralizuar. Pra, edhe në testime mbajt i centralizuar. Kudo mbajt i centralizuar? Pse? Ja u themu pse. Këta kanë frikë nga transparenca. Këta kanë frikë nga shifrat. Këta kanë frikë nga numrat. Duon t'i kontrolloj me një qesë poshtavurinë së numrat. Ashtu si që kontrolloj me numrat, ashtu si që vepruar me numrat e kundive, njërzore, ashtu si që vepruar me rastet, ashtu si që vepruar në gjirokastër. Ku njerë gjirokastër del 79 raste në ditë, të nësë me ndelë 3 ose 0 rase në ditë, ku nuk mund ketë këtë luhatje 30 herë apo 70 herë. Mund ketë luhatje 0,5 herë, 0,7 herë, 0,2 herë, ja të fisë në rase të zakonshme. Po të tira luhatje nuk mund ketë, të tira luhatje ka, vetëm në 2 raste. Ose në qëse manipulohen numrat, ta dini të gjë, qarësisht, për të fshehur të vërtetën, për të vepruar, për shumë, sa e ne kritikonin, gjirokastët që është ka të ndisu në atë gjene me gjithmën tragike, numrat të nesën binin fare. Pasaj hipshin prapë se s'ka kushoj, do hipin pasaj. Kurse të shikan gjithë rrugën tjetër me gjirokastën, ka nullu numre i testimeve. Ju e dini sa testime për në qakë gjirokastën e ditë, se ka për dje? 14. 14 testime në qakë gjirokastën. Shumë e vogël. Është bërë qendër vatër dhe që vetë komiteti sot u detyrua ta pranoi që është e dyta e dyti mbas Tiranës si zonë e kontaminuar. Gjirokastra e vogël. E dyta mbas Tiranës. Si pasoj e shpërthimit asaj bombe biologjike që bën këta datë 24-25 tetor në Gjirokastër me propagandën e tyre që kresisht kundër çdo rregulli epidemiologjik dhe shpërthimin infeksionin në gjithë jugun e Shqipërisë. Pra, këtu është puna. Prandaj e mbajtë centralizuar për të kontrolluar këtë gjë dhe kjo është e padrejtë, kjo nga kjo gjë jo vetëm që nuk përfiton njerëz asgjë, jo vetëm që nuk zgjat konkluzione, jo vetëm që nuk përjetë strategji, por e psoni smurin. E psoni smurin, e psoni vendi me infeksionin që përhapet, e psoni ekonomia e si dëmtohet nga infeksionin që përhapet. Pra këtu janë këto themelet, do thoya unë, të keq menaxhimit që janë bërë në këto periudha dhe të cilët rezultati është sot 40 herë më shumë raste sot të reja se në një ditë, siç kemi pasur në një ditë në mars në shkurt. Ja, kjo është rast. Zoti Shehu, do doja të ndalesha tek vaksina, ju si mjek, do të thonë, nëse të drejtohem drejt për drejt, kur do vinë në Shqipëri? Kjo është një pyetje tjetër e panjohur, me panjohur, ndërsa gjithë bota është e qartë kur do vinë. Gjermania ka shpalli programin e saj të vaksinimit që fillon në muajin dhjetor. Me afatet kohore, Italia sot shpalli programin e saj, ministri i shëndetësisë italiane brenda dhjetorit dhe fillimin e vaksinimit. Greqia ka shpallur programin e saj, vendet të tjera të Bashkimit Evropian ka shpallur programin e tyre, duke thënë edhe llojin e vaksinave që synojnë të marrin dhe sasitë të marrin dhe tempestikën e marrjes. Në mendohet që brenda këtë mujori të parë të përfundojë të vitit të ardhshëm vaksinimi masiv i njerëzve. Në Shqipëri nuk hasim të. Unë dëgjova kryeministin i cili doli dhe tha që jo po presim nga Covax, jo po çojmë kur do të licencohet vaksina, jo po e them, vaksina do të licencohet brenda dhjetorit, jeni të bindur. Pra, si Pfizer dhe BioNTech gjerman, si Moderna amerikane dhe Moderna spanjolle që është Intek, ashtu edhe Oxfordi me AstraZeneca do të licencohen brenda këtij viti. Mundet vetëm që Oxfordi të licencohet janë e parë të vitit tashëm. Kjo mund të jetë vetëm vonesë mund të jetë. Të tjerë do licencohen. Ku jemi ne?
Nuk ka si kontratë, vetë kryeministri dje e pranoi që s'ka si kontratë. Ka vetëm një agreement, një marrëveshje me Covaxin, një shumë të vagët, pa detyrime, pa përcaktime, pa përcaktuar llojin e vaksinës, por vetëm duke ditur që Covaxi është një organizëm i OBSHS, ja u them unë, i cili funksionon. Sa i sigurt është? Sa i sigurt është, zotë Shehu? Sa i sigurt? Ja, po them, Covaxi është një organizëm i OBSHS, i cili është mbritur nga OBSHS-ja, për të krijuar balans në shpërndarjen e vaksinat në favor për vendet e pazhvilluara, kryesisht për Afrikën. Pra, është një organizëm për cilën ka financuar Bashkimi Evropian, ka financuar me një dollar me një shumë të vogël, realisht 400 milionë euro që mjaft që duan për vaksinën 120 milionë njerëz, se të dy dozat kaq shumë 20 euro për person. Nëse është Bashkuat Amerikës e kanë bojkotuar, duke thënë, duke qenë të pabesueshëm Covaxin, ne e është vetëm ja gancë kur i kapur. Por Covaxi siguron vaksinën vetëm për 20% të popullsisë, me kohë deri në fund të 2021-shit, pra shumë pak më shumë bon, dhe normalisht vaksina të paliçencuara nga EMA apo nga Food and Drug Administration. Unë nuk duhet të them se janë të vaksinat të mira ato që jesë, s'mund të them, se nuk e di, por desa nuk janë të licensuara nga EMA apo nga Food and Drug Administration, pa dushim që është cënuar siguria medikamentoze, sepse për vëndin tonë, për vëndin europiane, dhe që ato prodhime të tila nuk lejohet të qërkullojnë, asë të bashkimi europian dhe asë në shqipa. Pra, Covaxi përmbush standardit e vënde afrikanit, i mërënisë. Ka Covaxi është ndërtuar në mënyrë të tillë që të jetë në përputhje me standardet e vendeve të pazhvilluara, kryesisht vendeve afrikane. Patësh edhe vende të tjera në Azi, po Afganistani, që them un Irani jo, që Irani ka rregullat e tij të lojës. Pra, kryesisht për vende të e pazhvilluara afrikane. Qose neve mendojmë se ne futemi në ato standarde, ku ne jemi Europë, dhe duhet të hyjë, duhet të aplikojmë standardet evropiane, e Bashkimit Evropian. Pra, a herë pa dushim ne ulim shumë stekën tonë. Dhe në këtë mënyrë unë mendoj se neve të cënojmë sigurinë medikamentoze si pas principe të Bashkimit Evropian. Unë nuk them që dojë dhe vaksin fare, asë nuk e ditë, por ama një gjërë them që principe të sigurisë medikamentoze Europiane janë cënuar. Dhe aqë më shumë kur bëhet të fjallë për një vaksin të re, i që nuk është se është e konsolidu, nuk është se ke vaksin e thrutit tu, që ka 20 vjetë që akullon, që teknologjia është konsoliduar tashmë, duke bësh me një vaksinë të re me teknologji shumë të pa konsoliduar, bile teknologjia e ADN-s, prodhimit saj, është hera pa në botë që përdore këtë lloj teknologji, këtë lloj metodik. Pra jemi shumë të sigurt edhe me Covax, sipas sa që po thonë. Pra, dhe heqjet e kontrollit e EMA-s apo të Food and Drug Administration, apo FDA-s, pa dyshim pasaj, nuk do them, po krijohen pikpyetje të mëdha për sigurinë medikamentoze, që Shqipëria realisht është një vend evropian dhe duhet të aplikojë sigurinë medikamentoze të Bashkimit Evropian. Do të shëu, për të shkëputur pak nga pandemia, sigurisht që e lidhur ngushtë me situatën ekonomike, raporti FMN ka publikuar një raport që paraqet situatën shumë zymt. Cili është komenti juaj? Po dihet, po shiko. Sa më keq të menaxhosh pandeminë, dhe që anë problemi ekonomik të në Shqipëri që një problem edhe për para, shumë i rritja ekonomike nuk ka funksionuar, nivelli ekonomik ka qenë një rënje, PVP të ndryshme kanë shkatruar vetën dhe kanë konsumuar vetën të ardhura që do të ushin për ekonominë dhe për qytetarët. Por, aqë më shumë një epidemi e tjilë, pandemi e tjilë, për keqë menaxhuar, pa dyshim që të dëmton dhe ekonomikisht. Në qoftë se ti do investosh për vaksinën, dhe qoftë se ne do të kemi investuar për vaksinën për shembull, duke kundërshtuar direkt me prodhuesit apo nëpërmjet vendeve të mëdha evropiane për llogarinë tonë, padyshim që zgjidhja shpejtë e kësaj çështje shpëton dhe ekonominë. Pra një investim që bën shpëton ekonominë dhe shpëton duke marr pasaj përmirësime të ndjeshme shumë të mëdha duke këtë kaluar disa herë investimin që bën. Kjo është. Pra, këto gjëra shkojnë, nëse ne mendojmë që mos harxojmë për vaksinën, për shembull, po ta xhojmë vetëm 1.4 milionë euro, kaq se e dhan Covaxit. Ku në fakt duheshin shumë më tepër, duheshin më pak 40 milionë euro. Ne mendojmë, në këtë mënyrë mendoj se ne kemi dëmtuar ekonomisë, po çesi do zgjatet. Po çesi do thellohet. Pra, vendi është dëmtuar akoma shumë, jo vetëm shëndeti dhe jeta e qytetarëve, po dhe ekonomia dëmtohet në këtë mënyrë. Pra, unë mendoj se këto janë të gjitha këndvështrime jo larpamëse, dhe absolutisht dëmtuese në konceptin e përgjithshëm të shqiptarizon Shqipërinë nga kjo qeveri e papërgjeshme. Duke qëndruar, më thënë sërish, tek
politika, do të thonë, tek situata ekonomike, politike, do të thonë, si e shpjegoni që opozita e bashkuar po vonon që të zbresë në teren, ndërkohë që majoranca ka përparuar? Po, nuk them që opozita, po, opozita është teren. Ne jemi në teren. Ne të gjithë po punojmë në zonat tona. Ne gjithë po punojmë atje ku jemi të ngarkuar, që punojmë atje ku jemi të ngarkuar. Pra, mendoj që jemi, opozita është aktivitet, okej. Okay. Duhet përmirësuar, duhet shtuar ritme, duhet zgjeruar, nuk jam dakord, gjithmonë duhet bërë diçka tjetër, gjithmonë duhet bërë me sy kritik. Por nuk është se po punohet, po punohet. Absolutisht. A e ka penguar pandemia, domethënë këtë gjë? Fushatën. Shiko, pandemia pa nuk ka si mos ndikoj. Ti duhet të jemi realist për gjithë palë, vetëm për të palë të papërgjeshme nuk ndikon, ha? Ja ta them kështu. Vetëm për rilindje nuk ndikoj, të cilët në kulmin e pandemisë organizojnë ato aktivitete masive në Gjirokastër. Jo letro e të tjera me radhë, në datën 24, 25 orë dhe 2-3 ditë më vonë në vazhdim, dhe profilin i sirë është shkatruar në Gjirokastër. Gjirokastër është një katastrofë i qafën e Gjirokastërës. Kështu është ku nuk respektojnë rregullat epidemiologjike. Atë vetëm një papërgjegjësimëri e madhe si rilindje mund ta bënte dhe një veprim kriminal tashmë që do ta mbajë në heshtje, të fshehet pa marrë masa. Kjo është situatë. Atje është një situatë tragjike që po ndodh, jo të mund të gjë. Dhe pra, normalisht, pa dyshim që ne do të po bëjmë punën politike duke respektuar rregullat epidemiologjike, po të ndonjë njerëz, se ata pa shira njerëz, është një njerëz. Ka dhe kjo bëhet, nuk është se mos bëhet, mund të bëhet me grupe të vogla, duke marrë masat, kryesisht në ambiente të hapura. Pra, ndron elementi strategjik i punës politike. Megjithëse në këtë periudhë jemi, sido që tiri do dominojnë takimet e vogla. Nuk është akoma faza e takimeve të mëdha, ja, do vi më vonë. Nevoja për takimet e mëdha. Tashi do dominon puna e vogla. E keni menduar strategjinë se si do organizohen ato? Patjetër. Tash nuk kemi eksperiencë të madhe për të punuar. Nuk shera parë që ballafaqohemi me këto fushata. Pra fillon me punë kapitale, që çon deti qytari fundit, të shtëpia fundit, të lagja fundit, të nevojtari fundit, sa më i largët, kur themi i fundit më i largët. Për të shpërdar edhe për të shuar mesajet ona dhe për të mbështetur njerëzit. Njerëzit ka nevojë, shiko, të një të bindur që njerëzit po ballafaqohen me terrorizim. Ashtu si ballafaqohen me terrorizim gjatë epidemisë, kur arma flisë vetëm për arkivore, për male, për të vdekur, për mira të vdekur, vare pa emër, etjera, edhe të ashtu po ballafaqohen me terrorizim politik. Njerëzit ka nevojë me shkumë identitate, po kjo nuk kërkon takime masive. Kjo të kërkon punë kapilare të strukturave. Pasaj evidentime, statistika, të dhëna, sondaje, mesajesh, që të arjet, pasaj shkojt të aktivitetet e mdhaj, që bëharen pasaj nga shumë elementë si do të realizohen në kushtet që se kjo epidemi i vazhdan. Unë, në momentin që thash opozita e bashkuar, dhe më thënë sepse unë e di që ju jeni stacionuar në Gjirokastër dhe po vjollni si tu është takimet atje, kisha parasysh edhe ala atët e Partisë Demokratike që është Partia Agrare Ambientaliste, kreu i saj parë pak ditësh, tha që pretendonte vendin e dytë, të tretë në Durrës, domethënë në mënyrë që të jetë pjesë e opozitës bashkuar. Unë mendoj se ato janë gjëra për të diskutuar në kohën e tyre. Ka kohë për të diskutuar ato gjëra, vendin, renditjen e tjera me radhë. Është një proces që do t'i vi koha dhe asaj. Tashi unë mendoj është puna në teren, puna e mesazhit, goditja e kësaj situatë vështirë që është krijuar. Kjo është ristrukturimi, struktura e forcimit, konsolidimi struktura, zgjerimi i tyre. Pastaj puna e renditjes një punë që nuk do ta bëjnë është për 1 2 3 5 veta, nuk është për gjithë masën timi realistësh se tu diskutohet për një emat e 5 veta vetëm. Po sigurisht që shkakton edhe pak kënaqësi pastaj kjo gjë. Pra, kjo është një problem që do vi next. Do diskutohet në momentin e tuar nga drejtuesit e partive për gjërat kompromisi të arritur si të organizohet kombinimi dhe funksionimi koalicionit apo i koalicioneve. Zoti Sheu, me qemi këtu, si e pritët daljen e Partisë Re, lëvizja për ndryshim e Josefina Topallit? Nuk kam asnjë koment. No comment. Qëndrojmë tek deklarata e Merkel lidhje me integrimin. Ju pak më parë kishit një status në lidhje me këtë gjë, domethënë si e pritët? Shiko. E dhimshme, shumë e dhimshme, duke përdorë një termë akoma më të tragjike. Shqipëria që nga 2014 nuk arrin dot të hapi negociatat. Rama, megjithëse ka festuar disa herë, ka hapur dhe shesh shampanjë, ka hedhur fshek zarë,
kam bajtë fjalime, ka dardhe me flautinin në tribunë, pra se pra nuk varin do të hapin e këtë, nuk hapin e këtë qatë. Është një sinjal shumë i keqë. Është një humbje kohë e madhe për vendin. Dhe të jenë të bindur një gjë. Është një sinjal i qartë që me Rama nuk hapin negociatat. Madje po Kemi diskutohet një qartë. edhe ndarja nga Maqedonia e Veriut. Me Rama nuk hapin negociatat. Me Rama nuk ka besueshmëri për të hapur negociatat. Absolutisht, jeni të bindur. E para. E dyta, Rama vetë nuk do të hapin negociatat. Dhe treta, Rama vetë është i kondicionuar për mos punuar për hapin negociatat. Nga ta që kondicionojnë. Janë të tre faktorë së bashku, nuk është një faktor, të thajë sot, thajë sot. Janë tre faktorë së bashku. Janë tre faktorë që lidhen bashkë, dhe kryojnë një problem të madhë, një ngërsh të madhë, një njëje të madhë, e cila kërkon vetëm një zgjidhje, 25 pritje. Nuk ka zgjidhje tjetër. Zgjidhja është vetëm vota e shqiptarëve në Shqipërinë Evropiane, e 25 pritje, nuk ka tjetër. Ndryshe ne do zvarritemi kështu dhe rrezikojmë të përfundojmë shumë keq. Të përfundojmë diku tutje në lindje. Ne largohemi çdo ditë nga familja jonë, nga Bashkimi Evropian, Europa, nga Perëndimi, nga familja jonë. Ne aty asaj përkasim. Okej. Por dikush do të na mbajë në lindje, do të na çojë në lindje. Dhe kjo është pikërisht, kjo është një diçka shumë e rrezikshme që lidhet që me grupet kriminale, të cilët nuk janë interesuar për integrimin e Shqipërisë, do të jemi shumë të qartë, shumë realistë për këtë gjë. Sepse integrimi do të rregulloj ligje, dënime për fajtorët, luftë në krimit, kundër trafiqeve, nuk janë interesuar. Ashtu si nuk janë interesuar edhe faktorët të tjerë, brenda apo jashtë Shqipërisë, disa nga faktorët të tjerë, të cilët duan ta mbajnë Shqipërinë dhe me duke penguar të mënyrë dhe gjithë integrimin e Ballkanit perëndimor për interesat e tyre politike, apo ëndrat e tyre që janë krejtësisht ndryshe nga interesat e ndrat tona. Një ndra jonë dhe interesat tona janë vetëm integrimi evropian. Gjithse kush ka interesat e vetëm, ne duhet dim të mbrojmë interesat tona. Ashtu që të tjerët mërë interesat e tyre, qoftë ata që kanë interesat kundër të mene. Pra, kjo është politika, kjo është zotësia. Qipria nuk ka tarë e Europës. Edhe Rama nuk mund të bëjtë punë, Rama nuk e bënd të punë, nuk do të bëjtë punë dhe nuk mund të bëjtë punë, se është i kondicionuar nga ta që do të bëjtë Shqipëria është Europës. Si u prit heqja një mandati, dhe me thënë, që u spostua në Tiranë për shkak të lëvizjeve No, demografike? unë e teksova edhe dje këtë, kjo është një hakmarrje e Ramës për Gjirokastër. Është një hakmarrje, është një urrejtje për Gjirokastër. Mbas e la Gjirokastër në gjithë të vite pa investime, në bar fritë të thellë, duke i detyruar njerëzit të marrin nga sytë këmbët. Mbas e futin në këtë vorbut të madh infektimi dhe epidemie dhe nuk merr asnjë mas për ta mbrojtur. Tani bën shkon në ekstrem, duke hequr edhe një deputet nga Gjirokastra. Pse? Atë pyetën ti, po është të shprehë një urrejtje për Gjirokastrën. Është shprehë një urrejtje për kulturën e asaj atë qarkut, për vlerat e atë qarkut, për historinë atë qarkut. Duke filluar që nga zona shqiptare, duke vazhduar me zonat minoritare, duke vazhduar në tërësi, për vlerat e mëdha të gjitha të tyre bashkë, të cilët ky kryeminist nuk i duron dot. Dhe kjo është një formë hakmarrje ndaj saj dhe një çfryrje dubi dhe urrejtje që ka për Gjirokastër. Aq më shumë duke parë pasaj duke ndjekur, duke ndjerë nga sondazhet që bën sa i bën sondazhet i analist, që raporti politik në Gjirokastër në qark ka ndryshuar shumë dhe që neve po përgatitemi të marrim deputet, të marrim si opozitë të tretën. Pra, në këtë mënyrë, dhe ai vendosën të mënyrë arbitrare, duke manipuluar dhe numrat, se dhe numrat e manipuluar, nuk është që janë numrat kështu. Në arbitrarje në hiqë njërës dhe gjithë në civile Gjirokastër janë quar në qytetet tjera, pa i pëjtë ota. Keni fakte ju për këtë gjë? Për e si vaj, ja të thap një emër, vaj jeltavon. Vaj jeltavon. Pa i pëjtë. Është transferuar Pa i diku pëjtë. tjetër. Pa i pëjtë. Ligje thotë nëshën. Ligje thotë transferimi bëhet duke marrë përqimin e të interesuarit. Se mund këtë të shpi. Bërë që da posojnë parën. Pra, në këtë mënyrë është të vepruar. Dhe kjo është manipulim, ashtu si manipulojnë shifrat në epidemi, pa manipulojnë dhe shifrat për kështë zjedhore. Kjo është e vërteta. Dhe unë ju falenderoj që u kisha në emisionin Këndvështrim. Faleminderit juve, natë e mirë. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Ishim në një lidhje Skype me Tritan Sheun. Unë ju lë sërish takimin e emisionin e ardhshëm. Bashk, natë e mirë.